Je penduar. Gjykata lën burg autorin e vrasjes së 8 personave në Selenicë të Vlorës. Autori shfaqet me kokën lart dhe pa pendes. 15 avokatë refuzuan ta mbrojnë familjarët e viktimave, kërkojnë dënimin kapital. Rreziku i tërmeteve nuk ka kaluar pas lëkundjeve të forta që shkaktuan dëme në zonën e Dibrës. Specialistët thonë se aktiviteti sismik është prezent, ndonse ka shënuar rënje. Vazhdon i lartë fluksi i shtetasve dhe automjeteve që hynë në pikat kuvitare të vendit. 6.000 persona vetëm në Kakavi për 24 orë policia rrugore patrullon me mjetet civile. Nga shtatori ndryshon çmimi i energjisë për furrat e bukës. Operatorët që prodhojnë ëmbëlsira duhet pajisen me një saat të dytë pasi çmimi për kilovatot dyfishohet. Merkel kundërshton çdo ide për ndryshim kufish në Ballkan. Aspirata e vendeve të rajonit është Bashkimi Evropian. Reagon Thaçi, bashkimi me Kosovën e drejt e luginës së Preshevës. Shikues nderuar, mirëmbrëma, ky është edicioni qendror i lajmeve këtu në Radio Televizionin Ora News. Do të vijojmë menjëherë me zhvillimet kryesore. Gjykata e Vlorës e lanë në burg pa afat 24 vjeçarin Erdvan Zikaj, të akuzuar për masakrën me 8 viktima në Selenicë. I riu hyri në sallën e gjyqit mes mallkimeve të qytetarëve dhe familjarëve të viktimave, ndërsa nuk shfaqi shenja pendese për krimin e rëndë. Erdvan Zikaj hyri në gjykatën e Vlorës me pranë nga lënduar mes mallkimeve të qytetarëve dhe të afërmve të tij që shprehnin zemëratën për masakrën e Selenicës me 8 viktima. Me një qëndrim të ftohtë me syrin e djathtë të nxirri i hutuar dhe pa shfaqur shenja pendimi, i ashtuquajturi monstra e Selenicës doli para trupit gjykues për të njohur me masën e sigurisë. Policia ka mohuar që autori masakrës të jetë dhunuar pas arrestimit. 24 vjeçari mbante të veshur një bluzë të bardhë të ndryshe nga ajo e zeza, me të cilën u shfaq në foton e publikuar nga policia pas arrestimit. Erdvan Zikaj nuk janë ndau syt kamerave dhe duket se ishin gazetarët ata që i bën gjyqin të parët, duke i pyetur se përse mori jetën e 8 personave, mes të cilëve edhe 2 fëmijë. Pse e bërë? Lukat. Kjo është. Je penduar. Pse e vrave? Po fëmijët pse i vrave? Si që shikoni? Si që shikoni nuk ka... Thuaj një gjë. Sa ti u tregove trimin ma. Nuk po bërë asë lojë. Që s'fletëm? Pyetje se përse i vrau nuk ju përgjigj, ndërsa në sallë gjatë seancës nuk mori pjesë asnjë familjar i tij. Të afërmit e të riut 2 ditë më parë braktisën edhe fshatin e tragjedisë. Seanca ndaj tij ishte parashikuar të niste në orën 11, por refuzimi i avokatit të caktuar për të kryer mbrojtjen e 24 vjeçarit, Gentian Leka, e shtyu seancën. Për masat e tragjedisë kanë bërë që 15 avokat të refuzonin mbrojtjen dhe ka qenë pjesëmarrja thuajse formale e avokatit Dritan Mehmeti, ajo që ka bërë nisjen e seancës rreth orës 13. Vendimi i trupit gjykues ishte ai që pritej, arrest me burg pa afat. Ndaj tij rëndon vepra penale vrasjes në rrethana cilësuese ndaj shumë personave. 24 vjeçari Erdvan Zikaj do të mbahet mend në kujtesën e çdo shqiptari për krimin makabër që shkaktoi vdekjen e 8 personave. Pas masakrës në Selenicë, policia e Vlorës duket se është vënë në lëvizje duke kryer kontrolle me qëllim kapjen e personave që posedojnë armë zjarri pa leje. Burimet zyrtare thanë se gjatë 24 orëve të fundit janë ushtruar kontrolle në ambiente të hapura, kontrolle ndaj automjeteve dhe personave që dyshohet se mund të posedonin apo qarkullonin me armë, si dhe në lokale dhe banese. Si rezultat i këtyre kontrolleve, policia e Vlorës ka evidentuar dhe arrestuar në flagrancë shtetasin Orgest A, 19 vjeç, pasi në lagjen në 24 maj gjatë kontrollit në banes, ju gjetë dhe sekuestruar një armë zjarri tip pistolet Zastava pa leje. Ndërsa një tjetër rast u konstatua ditën e djeshme nga policia e Sarandës në lagjen numër 1 ku gjatë kontrollit në një lokal
u gjetë dhe u sekuestrua një armë zjarri që ishte gjithashtu një pistolet 3 gram kanabis, si dhe u arrestua shtetasi me inicialet BM, 38 vjeçar, banues në Tepelen. Që prej tërmetit të datës 11 gusht në Shqipëri janë regjistruar edhe 32 pasgoditje me intensitet të ulët. Specialistët e IGE-un thonë se situata është normalizuar, por megjithatë nuk përjashtojnë rrezikun për të tjera tërmete. 42 pasgoditje janë regjistruar në Institutin e Gjeoshkencave që pas tërmetit me magnitud 5.1 shkallës Richter të ndodhur më datën 11 gusht. Sismiologu Olgert Gjuzi thotë se lëkundjet sismike janë ndjerë në zonat përreth qytetit të Bulqizës, aty ku ishte dhe epiqendra e tërmetit. Rrjeti sismologjik kombëtar pranë Institutit të Gjeoshkencave, Energjisë, Ujit dhe Mjedisit, që nga data 11 gusht e në vazhdim ka regjistruar një seri tërmetesh, ku siç e dim kryesori ishte me magnitud 5.1 Richter dhe pasgoditjet që e kanë shoqëruar këtë tërmet kanë qenë me magnituda që varion nga 3.2 deri tek magnituda dhe 1.7 shumë të ulta, domethënë. Edhe pse intensiteti pasgoditjeve të regjistruara ka qenë më i ulët, sismiologët nuk e përjashtojnë rrezikun nga tërmetet të tjera, pasi Shqipëria është një vend me veprimtari të zhvilluar sismike. Nga të dhënat deri tani që ky aktivitet ka ardhur drejt shuarjes, është një shenjë mirë, por gjithmonë nuk mund thuhet me siguri që nuk do të ketë tjerë. Tërmeti disa ditëve më parë vjen pas atij të 4 korrikut me epiqendër në Hamallaj me magnitud 5.1. Rezulton se zona më e rrezikuar është ajo e Bregdetit Adriatik Jonian, që përfshihet Vlora, Saranda, por është edhe një brez shumë i fuqishëm dhe aktiv në numrin e rënieve të tërmeteve, Vlorë, Lushnje, Elbasan, Dibër. Por edhe pse tërmetet të tilla janë normale për vendin tonë, qytetarët duhet të tregojnë kujdes në momentin e ndodhjes së tyre, ku së pari duhet të ruajnë qetësinë, të dalin nga objektet dhe të qëndrojnë në vende të sigurta. Një ngarkesë prej 19 pistoletash u sekuestrua nga policia kuvitare në Muriqan mesditën e së hënës. Armët po transportoheshin nga 21 vjeçari Sebastian Richard nga Suedia, i cili u arrestua nga policia. Një 21 vjeçar suedez u arrestua nga policia në pikën kufitare të Muriqanit me 19 pistoleta. I riu kishte hipur në autobusin e linjës Ferizaj-Gjermani si një pasagjer i zakonshëm, por gjatë kontrollit Sebastian Richard nuk ka rezultuar të ishte i tillë. Burimet zyrtare thanë se armët u gjetën të fshehura në një çantë nga policia e kufirit dhe migracionit, e cila gjeti 19 pistoleta të kalibrit 9 mm. Sipas hetimeve të deritanishme, destinacioni final i armëve mësohet se ishte shteti gjerman, por i riu, kur është marrë në pyetje nga policia, nuk ka dhënë detaje se për çfarë qëllimi po i transportonte pistoletat atje. Detaji vetëm që ka dhënë i arrestuari është se i ka bler armët në Kosovë, por për to nuk disponon asnjë dokument. Në pyetje po merren edhe drejtuesi i mjetit dhe përfaqësuesi i agjencisë që ai ka prerë biletën e udhëtimit, nëse ata kanë patur djenim mbi materialet që po transportonte ky shtetas. Materialet në ngarkim të tij pritet i kalojnë prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë në Shkodër, që megjithëse pasi ta marrë në pyetje të riun për më shumë detaje, do ta kalojë si raste krime të rënda. Një histori e tillë përsëritet pas plot 5 vitesh në Muriqan, ku në shtatorin e 2012 u arrestua 35 vjeçari Lars Rosen. Edhe ky shtetas aso kohë i kishte bler 9 pistoletat e së njëjtës marke në Kosovë dhe kishte për destinacion Gjermaninë. Ai u dënua me 10 vite burg nga gjykata e krimeve të rënda për kontraband armësh dhe u ekstradua më pas në Stockholm për të kryer dënimin atje. Efektivët policisë rrugore qarkullojnë në automjete private pas simbole të dukshme me qëllim dokumentimin e kundravajtjeve në zonat turistike të vendit gjatë sezonit. Ky fakt u konfirmua nga drejtori policisë rrugore Mitat Tola, i cili tha se për parakalimet e parregullta në rrugët me vetëm 2 korsi do të aplikohen veç gjobës edhe pezullimet patentës deri në 4 muaj. Policia rrugore paralajmëron drejtuesit e mjeteve që kryejnë paragalimet gabuara duke bllokuar trafiku në zonat turistike se do të përballen me penalitete të ashpra. Drejtori i policisë rrugore Mitat Tola tha se në kolonat e automjeteve që qarkullojnë në zonat e pikut të trafiku në vend, ka edhe mjete private pas simbolet policisë që brenda tyre kanë efektiv të rrugores që dokumentojnë shkeljet.
Sipas Tolës, për ata drejtues mjetit të cilët në shkelje të normave të sjelljes kanë kryer parakalimin e kolonave të mjeteve në korsin në sens të kundërt, janë marrë masat administrative, përveç gjobës edhe pezullim të leje drejtimit për një periudhë kohore 2 deri në 4 muaj. Mjetet të uniformuara me simbolet e policisë shtetit dhe mjetet jo të uniformuara kanë qarkulluar njështën me kolonat me mjetet e tjera në segmentet turistike me ngarkesë të madhe trafiku. Kanë evidentuar kategorinë e drejtuesve të mjeteve që në shkelje të hapur të normave të sjelljes kanë bërë parakalime të gabuara, duke i transmetuar targat e mjeteve kundravajtëse shërbimeve të tjera të policisë, të cilat mëtej kanë bërë ndalimin dhe ndëshkimin e kundravajtësve. Tola tha se në javët në vazhdim objekti i aksionit të policisë rrugore do të jetë kontrolli ndaj drejtuesve të mjeteve me 2 rrota, por dhe respektimi i rregullave nga drejtuesit e automjeteve. Aksioni i policisë rrugore këtë javë do të jetë kontrolli ndaj drejtuesve të mjeteve me 2 rrota për mospërdorimin e kaskove mbrojtëse. Gjithashtu, do të vazhdojmë me forcë evidentimin ndëshkimi drejtuesve të mjeteve që përdoren aparatet celular gjatë drejtimit të mjetit, tejkalimet e shpejtësisë, si dhe respektimi i këmbësorëve nga drejtuesit e mjeteve, sidomos në qendrat urbane. Policia rrugore kërkon vëmendjen e drejtuesve të mjeteve kamion, të cilëve u kërkon të respektojnë kërkesat dhe kufizimet e vendosura në memorandumin mes ministrive për sezonin veror. Pavarësisht të masave, monedha turke pësoi përsëri rënje të hënën, ndërsa vendi përballet me një krizë të paprecedent që ka trunditur edhe tregjet në mbar botën. Dobësimi i lirës turke me rreth 40% brenda aktivit ka dhënë efekte edhe në zhvlerësimin e monedhës europiane në tregjet ndërkombëtare. 1 euro ka humbur 0.3% kundrejt dollarit, duke arritur nivelin më të ulët gjatë këtij viti. 2 ditë pas incidentit që po bën xhiro në mediave sociale, policia e Durrësit ka çuar për procedim penal punonjësin e linjës së tragjeteve Bari-Durrës, i cili kërcënoi pasagerët e linjës me një tabelë qarkullimit rrugor, madje duke i goditur me këtë të fundit. Pamjet që po shihni dhe që po bën xhiro në rrjeteve sociale i përkasin një incidenti në portin më të madh të vendit, atë të Durrësit. Një person që rezultoi se ishte stafi tragjetit të linjës Bari-Durrës dhe Anasjeltas ka rëmbyer një tabelë dhe me të ka nisur të godasë njerëz. Në fakt, duhet të ishin pasagerët ata që duhet ta humbisnin kontrollin, për shkak se në një situatë pa precedent që përsëritet thuajse çdo ditë, ju është dashur të presin me orë të tëra për shkak të një defekti që tragjeti kishte pësuar. Pasagerët kanë nisur të pyesin se përse kjo vonesë që do t'i linte ata me orë të tëra në rrezit e diellit përvolues, por një punonjës i stafit, me sa duket, e ka humbur kontrollin dhe ka nisur të qellojë me tabelë që ishte vendosur në port për të rregulluar qarkullimin. Incidenti ka ndodhur në datën 11 gusht në sheshin e tragjeteve. Në lidhje me këtë incident që ka shkaktuar mjaft reagime në radhët e qytetarëve shqiptar, policia e Durrësit e ka parë me vend të reagojë këtë të hënë. Policia e qytetit bregdetar thotë se në lidhje me ngjarjen ka filluar procedim penal në gjendje të lirë për veprën penale, plagosje lehtë me dashje, në ngarkim të shtetasit me iniciale IM, të 35 vjeç banues në Itali, me detyrë roje fizike i linjës Bari-Durrës, pasi ky shtetas është kontrolluar dhe ka goditur me sende të forta disa shtetas që do të udhëtonin me tragjet për në Itali. Policia sqaron se konflikti ka nisur midis ekuipazhit të tragjetit të linjës Bari-Durrës dhe pasagerëve. Sipas policisë, pasagerët ishin aseruar pasi kishin disa orë që prisnin për të nisur udhëtimin, por tragjeti kishte pësuar defekt dhe kishte njoftuar se do të kishte vonesë në nisje. Drejtoria rajonale për kufirin dhe migracionin Durrës për rastin në fjalë, me qëllim analizimin dhe parandalimin e rasteve të tjera, i ka kërkuar zyrtarisht autoritetit portual Durrës mbledhjen e Komitetit të Sigurisë me të gjithë operatorët në marrjen e masave të nevojshme. Ngjarja u komentua se munges sigurie në pikat hyrëse të Shqipërisë në këtë moment kur sezoni turistik është në pikun e tij. Një kohë kur në Tiranë raportet flasin për 700 fëmijë të prekur nga fenomeni i lypjes, Italia dhe Britania duket se janë drejt rrugës për gjetur zgjidhje. Furrat e bukës, të cilat prodhojnë edhe ëmbëlsira që nga 1 shtatori do të paguajnë energjinë elektrike me 2 fasha. Energjia për bukën do të jetë 7.6 lek për kilovat dhe për prodhimet e tjera do të jetë 14 lek për kilovat. Që prej 1 shtatorit, furrat që prodhojnë bukë dhe ëmbëlsira apo kanë bazë frigoriferike do të paguajnë energjinë elektrike me 2 fasha.
Kryetari i shoqatës së prodhuesve të bukës dhe pastiçerisë deklaron se këto furra do të kenë 2 matësa dhe do të paguajnë energjinë për bukën me 7.6 lek kilovatori, ndërsa për pastiçerinë 14 lek për kilovat. Në një sahat që do të paguhet me 14 lek tjetë në ambientin e shitjes dhe një sahat që do të paguhet me 7.6 lek tjetë në ambientin e prodhimit. Bëhet fjalë për furrat e bukës, për prodhimin e bukës. Nga ato furra që e paguajnë energjinë elektrike me 14 lek, se janë një sasi e madhe furrash që e paguajnë me 14 lek, energjinë elektrike në total, edhe këtë pjesa e prodhimit të bukës. Shqiptarët e kanë bukën produktin bazë ushqimor dhe për këto prodhuesit e bukës kërkojnë që në paketën e vitit të ardhshëm qeveria të ulë të VSH-n. Në Shqipëri neve presim që të VSH-ja bukës ose të xerohet për të largohet fare, të zero, ose të paktën të përgjysmohet. Për të përgjigjur dhe kushteve të ambientit, shtetet rreth e përqarkënesh e kanë deri në 6%. Kosova, Maqedonia, Malezia e kanë deri në 6%. Edhe pse nuk ka një sankcionim ligjor që e ndalon ose e lejon prerjen e bukës, prodhuesit sugjerojnë që ajo të blihet e paprerë pasi është më higjienike dhe nuk humbet vlerat. Vetë lëvizja 35-36 thikave me shpejtësi lën konsumim, lën mbetje metalike tek buka, sepse her mbas here neve thikat i ndrojmë. Ajo ndryshon vetit e saj, cilësinë, aromën, shijen. Në Shqipëri numërohen rreth 4.000 subjekte të cilat ushtrojnë aktivitetin e prodhimit të bukës. Autoriteti kombëtar i ushqimit ka bllokuar 100 kg midhje në Vlorë që tregtohesh në mungesë të kushteve frigoriferike dhe dokumentacionit përkatës. Ndërkaq në Gjirokastër dhe Berat është vendosur gjobë ndaj 2 marketeve që tregtonin ushqimet skaduara. Në vijim të aksioneve që kanë si qëllim garantimin e cilësisë së produkteve ushqimore, Autoriteti kombëtar i ushqimit ka ndaluar në Vlorë një furgon që shpërndante midhje në mungesë të kushteve frigoriferike dhe pa asnjë dokumentacion shoqërues. AKU ka bllokuar 100 kg midhje dhe ka vendosur masë administrative ndaj shtetasit Kristo Vejzi që i tregtonte. Aksioni ka vijuar edhe në fshatin Memalia i Tepërmetit, ku në një subjekt janë konstatuar disa produkte ushqimore të skaduara. Produkte të tilla janë konstatuar edhe në fshatin Duhanas të Beratit. Ndaj të dyjave subjekteve të lartë përmendura, AKU ka vendosur gjobë. Autoriteti kombëtar i ushqimit njofton se në këtë periudhë të temperaturave të larta e shtimit të volumit të tregtisë në kuadër të sezonit turistik, do të vijojë aksionet për identifikimin, dënimin dhe ndalimin e çdo veprimtarie të kundralishme e të rrezikshme nga subjektet që neglizhojnë apo shkelin rregullat e sigurisë ushqimore. Gjithashtu, AKU inkurajon të gjithë qytetarët që të denoncojnë pranë këtij institucioni çdo rast tregtimi jashtë standardeve për të parandaluar tentativat e abuzimit. Vetëm në 2 muaj aksioni nisur përgjatë zonave bregdetare ka arritur ndjeshëm bizneset e reja që janë regjistruar. Sipas drejtorisë së përgjithshme të tatimeve gjatë periudhës 1 qershor, 13 gusht numërohen 1531 bizneset regjistruara ose të ndryshe 58% më shumë se e njëjta periudhë dhe një vit më parë. Rritet numri i bizneseve të reja që janë regjistruar në zona turistike. Sipas drejtorisë së përgjithshme tatimore referuar të dhënave, numri i bizneseve të reja të regjistruara në zona turistike për periudhën 1 qershor deri në 13 gusht ishte 1531 ose 58% më shumë se e njëjta periudhë dhe një viti më parë. Shifrat i përkasin subjekteve të reja të regjistruara në drejtorinë tatimore rajonale në Durrës, Lezhë, Sarandë, Shkodër dhe Vlorë. Ndërkohë në bazë të qyteteve, numrin më të lartë të bizneseve të reja të regjistruara për herë të parë e ka Saranda, e cila sipas të dhënave shënoi rritje në më të lartë me rreth 44% të bizneseve të reja të hapura gjatë periudhës së marrë në analizë, duke vjuar më pas me Lezhën ku numri i bizneseve të reja u rrit me rreth 33% dhe Vlora me rreth 24%. Administrata tatimore vazhdon që të jetë fokusuar me prioritet në zona turistike për të garantuar zhvillimin e konkurrencës së ndershme, rritjen e të ardhurave, si dhe reduktimin e shkallës së informalitetit teksa sezoni veror është në kulmin e tij, ndërkohë që kanë në vëmendje edhe respektimin e detyrimeve ligjore nga subjektet për të siguruar transparencën e kërkuar nga turistët.
Partia Demokratike ka akuzuar qeverinë Rama se i ka shkaktuar buxhetit shtetit një dëm prej 500 milionë eurosh me anë të koncesionit të mbikëqyrjes së lojrave të fatit. 500 milion euro është dëmi që shkaktohet buxhetit të shtetit si rezultati i favorizimeve në tregun e lojrave të fatit. Kjo është akuza e demokratëve drejtuar kryeministrit Edi Rama. Në një konferencë për media, deputeti demokrat Endri Hasa deklaron se kryeministri po shtyn hyrje në fuqi të ligjit për lojrat e fatit për të favorizuar vëllain. Pas 4 fishimit të pikave të basit në Shqipëri, fshije plani korruptiv i Edi Ramës për t'i dhënë vëllait të vet, Olci Rama, miliona euro fiktime nëpërmjet koncesionit të mbikëqyrjes së lojrave të fatit. Për zbatimin e planit korruptiv të Edi Ramës, shërbeu rritja e informalitetit në tregun e Bixhozit, i cili lidhet direkt me familjen e kryeministrit dhe që tani kanë shkaktuar një dëm buxhetit të shtetit prej të paktën 500 milion euro. Selia Blu premton se me ardhje në pushtet, Partia Demokratike do të anullojë çdo ligj selektiv, çdo koncesion monopol dhe do të rishikojë ligjin antimafia. Rishikimi i ligjit antimafia nga Partia Demokratike do të sigurojë sekuestrimin e çdo qingarke dhe pasurie të vënë nëpërmjet krimit të organizuar dhe korrupsionit qeveritar të lidhur me të. Sipas Partisë Demokratike, në 2 vitet e fundit në vend operojnë rreth 1940 biznese të reja të palicencuara të Bixhozit, të cilat as nuk janë mbyllur dhe as nuk janë gjobitur. Kancelera gjermane Angela Merkel i ka dhënë një përgjigje të prerë debatit për kufit në Ballkan, duke theksuar se korrigjimi i tyre nuk mund të ndodhë. Merkel theksoi pas takimit me kreun e Këshillit Ministrave të Bosnjës se perspektiva e rajonit është në Bashkimin Evropian. Mbi 6.000 qytetarë shqiptarë që jetojnë dhe punojnë në Greqi kanë hyrë në pikën e kalimit të kufitar të Kakavijës këtë fundjavë. Për të përballuar fluksin e shtuar, pala shqiptare ka punuar me 6 sportele, ndërsa pala greke vetëm me 2 tilla. Rreth 6.000 shtetas shqiptar kanë hyrë në pikën doganore të Kakavijës për gjatë 24 orëve. Fundjava arriti edhe pikun e hyrje-daljeve ku autoritetet doganore shqiptare për të mos krijuar radhë kanë vendosur në funksion 6 sportele, 3 në hyrje e po aq në dalje. Emigrantët shqiptar që jetojnë e punojnë në Greqi pohojnë se këtë vit nuk ka pasur radhë si vitet e kaluara. Megjithatë, pala greke nuk e kalon numrin 2 të sporteleve. Si rezultat, për gjatë mbrëmjes së të dielës, emigrantët kanë pritur në radhë për më shumë se 2 orë. Kalon shpejt, 5 minuta, 10 minuta. Kaluat shpejt. Sot na ndihmoi Zoti. S'kishte me sa sportele punonin? Me 2 sportele. Këtë vit ka qenë sikur ndryshe. 2 sportele, po pasagjerët i kalonin të vulosnin më përpara, më shpejt të marronin punë më shpejt. I lartë mbetet në kufi edhe numri i atyre që largohen për në shtetin fqinj, që prej fillimit të muajit gusht vetëm në pikën e kalimit kufitar të Kakavijës ka pasur fluks emigrantësh. Pikat e tjera në jug të Shqipërisë kanë pasur hyrje-dalje minimale të emigrantëve. Fillimi i kësaj jave ka nisur me një trafik të rënduar në qytetin e Fierit, që në orët e para të mëngjesit të qindra makina që udhtojnë drejt jugut janë bërë shkak për rëndimin e situatës së qarkullimit rrugor. Fillimi i javës ka nisur me një trafik të rënduar në qytetin e Fierit. Jo vetëm në rrugët e brendshme të tij, por edhe në unazën lindore dhe perëndimore shikohet një numër i lartë automjetësh të cilët i drejtohen jugut të vendit, e ndërsa e gjithë kjo situatë është kthyer në një mangth për drejtuesit e automjeteve. Një trafik i rënduar është ndeshur këtë të hënë në çdo aks rrugor të qytetit të Fierit. Rrugët e brendshme të qytetit, por edhe unaza lindore dhe perëndimore e qytetit janë përshkruar që në orët e para të mëngjesit të sotëm nga një numër i lartë automjetësh të cilët i drejtohen jugut të vendit. Nga sheshi Nën Tereza e deri në rreth rrotullimin e Vlorës, vargu i autometeve është i dukshëm, i cili ka shkuar deri në disa kilometra. Po ashtu e njëjta situatë vëret edhe në unazën lindore të qytetit, ku fluksi i makinave zjaton në të gjithë gjatësinë e rrugës, nga rreth rrotullimi i Sheqit deri te rreth rrotullimi i Patosit. Ndërkohë vargu i autometeve është i njëjtë edhe në unazën perëndimore të qytetit, duke vazhduar deri në Levan, ku ndahen drejtimet e lëvizjes për në Tepelen. I gjithë ky aks rrugor, prej gati 9 kilometra ka qenë ngarkuar në trafik nga vargu i autometeve të pushuesve. Sa kaq në çdo segment rrugor është parë prezenca punojësve të policisë, e cila është angazhuar në terren për marrjen e të gjitha masave për menaxhimin e trafikut. Bashkia e Tiranës dhe studentët e Harvardit prezantuan strategjinë e re për një qytet miqësor me fëmijët. Velia është shprehur se me këtë akt po prodhohet një mini kushtetutë e qytetit për mënyrën se si do të trajtohen çështjet e fëmijëve.
Bashkia e Tiranës dhe grupi i studentëve nga Universiteti Harvardit prezantuan draftin e parë të strategjisë që synon përfshirjen e nevojave të fëmijëve 0 deri në 5 vjeç në të gjitha vendimarrjet e institucioneve bashkiake të planifikimit dhe implementimit urban. Kreu i Bashkisë së Tiranës, Erion Belia, i tha se kryeqyteti merr mbrapsht një produkt të prekshëm që do të arrisë edhe më shumë reputacionin e kryeqytetit si një vend miqësor me fëmijët. Një mirënjohje veçantë gjithë skuadrës nga Harvardi që bashkë me skuadrën e kolegëve nga Tirana kanë pas një sinergji fantastike. Jam shumë i lumtur që patëm këtë iniciativë, edhe me zi pres që reputacionin tonë si një qytet mirësor me fëmijët, të kemi mundësi ta çojmë akoma më tej. Fakti që sot ne po prodhojmë një mini kushtetut të qytetit për mënyrën se si ne do të trajtojmë çështjen e fëmijëve dhe të miturve në qytetin tonë, unë besoj që është një evoluim edhe në mentalitet, jo vetëm evoluim në terren. Kryebashkiaku solli në vëmendje shembujt e mëparshëm të disa prej projekteve të nisura në kryeqytet, të cilat hasën në rezistencë, por sot janë ndër më të vlerësuarat. Mbaj mend se si shumë prej punëve me të cilat ne jemi angazhuar kanë qenë punë të kontestueshme. Kanë qenë pjesë të debateve të mëdha. Sot gjithë krenohemi, themi sa mirë që sheshi Skënderbej mori një çmim, po të gjithë mbaj mend se në çfarë debatesh dhe në çfarë hullie shkoi gjithë 10 vjeçari, pra një dekadë diskutimesh për sheshin Skënderbej, që përfundojnë në fakt në 10 muaj investim. Koha që na u desh për të bërim pazarin e ri ishte 7 muaj. Koha që na u desh të bënim këndin e lodrave të parin fare që hapi këtë debat dhe në fakt na solli në këtë diskutim sot, ishte vetëm 100 ditë me 78 protesta. Velia i tha se disa prej pronave të cilat aktualisht janë të pazhvilluara dhe të degraduara do të jepen për zhvillim tek investitorët privat duke marrë në këmbim ambiente që do të përdoren për shërbime publike, si çerdhe apo kopshte. Aretha Franklin, mbretëresha e Soulit, raportohet të jetë në gjendje të rëndë shëndetësore. 76 vjeçaria është rrethuar nga familja e saj në Detroit, gjë që ka trishtuar miliona fansa në mbar botën të 18 herë fituese së Grammy Awards. Bashkë Minuta Kofshë.